Është konsideruar eveniment për mëftinin e Shkodrës vizita imamit të Qabes së madhërueshme, Dr. Abdullah Evad El Gjuheni. A ju prit nga mëftiu I Shkodrës imam Muhammed Sytari dhe besimtar të shumë të Xhamia e Parruces. Fillimisht është kryer falje e namazit e më pas kanë vijuar me fjalimet e rastit, ku I është uruar mirë se ardhja imamit të Qabes së madhërueshme nga mëftiu I Shkodrës imam Muhammed Sytari. Lejoni që në emrin e gjithë secilit për jush, kryet për emër, ju që jeni këtu mbrenë në xhami, edhe ata që janë jashtë xhamis, por edhe ata që na ndjekin nëpërmjet të rrjeteve sociale, ti uroj hidhësisë të ti mirë se ardhje në qytetin e Shkodrës, edhe delegacionit shushnus, njëkohësisht falenderoj dhe të uroj mirë se ardhje në kryetarit të komunitetit musliman të Shqipërisë, Haji Bujar Spahiu, I cili e shushnon imamin e nderuar në krejt lëvizjet e ti në Republikën e Shqipërisë. Të dashtun dhe të shtrejt. Kam thjesht një mesazh të vogël, të cilin duhet me e dhanë sande pa tjetër, teksa shohim këtë xhami të mushur plotë për plotë me djemë të rinj. Edhe ata që janë baballarët tanë në moshë, I kanë zemra të reja, kështu që të gjithë jemi të rinj. Burrat edhe gratë, vëllezërit edhe motrat. Ndoshta, teksa flisnim pak më përpara në një bashkëbisedim të përzemërt me imamin e nderuar, ati nuk I shkon të ndërmend para se të vinte këtu, se dikun në një cep prej cepave të Evropës, është një vend, kurinia mbushin xhamit, edhe kurinia janë të etur për të njëgju imamin e Qabes së madhnushme, edhe ku të rive, ju shkojnë lotë duke u falë pas imamit të Qabes së madhnushme. Ndërsa imami Qabes së madhërueshme, Dr. Abdullah Evad El Gjuheni, për shëndeti I besimtarët musliman të Shkodrës, për përkushtimin e tyre në forcimin e besimit tek I madhi Zot. Dëshmojmë se nuk ka tjetër kush që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahut Gjeleshanuhu dhe kjo dëshmia është dëshmia e vetme në përmjet se cilës njerëzit do të shpëtojnë në botën tjetër. Dëshmojmë se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Zotit, është profeti I Zotit, ai që kishte fytyrën e ndritur, ai që kishte moralin e mirë dhe të lulëzuar. Prania e besimtarve musliman në xhamin e Parruces ka zgjatur edhe në orët e mbrëmjes, kjo në shenjë nderimi dhe respekti për ardhjen në Shkodër të imamit të Qabes së madhërueshme, Dr. Abdullah Evad El Gjuheni.